Ju përshëndesi me horoskopin ditor të datës 5 janar 2024 para shikimja serologjik i ujeve, shenja e parë zotja kale dashi. Arritja e liris financiare pritet që të ndodhë, është thjesht që është konsolidimi e konsolidimit të borgjeve dhe pagesës e faturës në këstë të mujore. Duke marë kontrolin e fatit tuaj ekonomik, ju do të të rish një pun të e përfitim prurse, do tjeni të befasua nga gjdoj mirë. Shenja tjetër, demi, Në vend që të kapi një fort, pas zotërimeve të uaja ju du të lëshoni këthetrat, miratimi i një shëndrimit të lehtë për gjirat materiale do tjetë te për të shlirues. Nëse njik një dikoj që mund të përdor mobilja apo veshje, që nuk i përdor një më, bëj një dhurat disa për i tyre. Gjesti altruizmet ka për të ndjekur me energji pozitive. Binyakët Universi u ka favorizuar ditën e sotme. Karizmi uaj është më i fort se kurë. Nëse keni kërkuar dashurinë do ta gjeni lehtë. Mbas së ditën e sotme do të jetë dita e dur. Dikush që është i tërhequr nga mendja, hiëshia dhe inteligjenca juaj do të bëjë gjithçka për të, të fituar zemrën. Pa humbur koh, vjoj me gaforden. Në vend që të ankoheni për kushte të vështira, përqendrohuni në përmirësimin e situatës. Gjithataj që janë njerëz që admirojnë shpirtin tuaj insistues do t'ju vinë në ndihmë, mos u abatni kur të jeni përgjegjës për një darje të re. Ju jeni shumë të mirë në identifikimin e burimit të telasheve dhe gjetjen e alternative që funksionon për pjesën më të madhe të grupit. Luani Për ju të dashur Luan thuhet se si jeni efikas kur bëhet fjalë për botën profesionale pra për punë. Përdorini këtë mundësi për të trajtuar një punë që i keni ndërruar. Sapo të mbaroni me këtë punë, jepini vetes një shpërblim të bukur. Artikujt e punuar të një shërbimi të bukur do të jetë një shpërblim i këndshëm. Dhe në fakt dhe produktet handmade. Parashikohet për ditën e sotme se do të merrni një mundësi për të bërë stoli dhe do të jetë diçka shumë kreative për ju dhe e rëndësishme. Virgjëresha. Jeni duke diskriminuar shoqërinë në të cilën ndodheni, duke shmangur dikë që tradhton të, të dashurit në jetën personale dhe e partnerit në biznes. Nëse ky manipulues do të vazhdojë të përpiqet që të ket krimba në rrugën tuaj, në trajektorin tuaj, tregojeni se ju nuk ju pëlqen as pak. Ju duhet të jeni i keqë në këtë rast dhe të vendosni vetë për veten tuaj. Peshoria Mos kërkoni të bëni gjërat në mënyrën tuaj, kjo do të shkaktojë pa kënaqësi midis kolegëve që janë të detyruar të ndjekin rregullat, ndërsa ju sfidoni autoritetin. Të jeni në kohë dhe në përputhje do të hapi rrugën për një ngritje në detyrë. Keni adoptuar një qasje të çuditshme për të punuar, nga e kaluara juaj dhe në fakt ndërsa kjo do të ishte efektive në një menaxher të mëparshëm dhe nuk do të funksionojë me pudhësin aktual. Momenti i akrepit. Ju nuk keni qenë gati për të bërë një angazhim serioz. Peshim mundësive të uaja ju bënd të ndije një burgosur, rishqyrtoni shërtoni shëndrimi që keni ndaj antarësimit në një klub ose organizatë profesionale. Bashkime me një ekip do të bëjë që të ketë lehtë arritjen e qëllimeve, nërkash dë gjoni më shumë se sa flisni. Shigjetari Për shafoni anën të uaj sensuale, zakonisht nuk e vendos një shumë theksti në planin fizik dhe kjo do të ndryshoj që të njihni dikë duke ju bindur dëshirave tuaja dhe ju do të vendosni bazat për një romans të apasionuar. A jeni të shmë në një mardhënja të rëqfar prisni, avansojnë këtë mardhënje dhe bëni më të mirën tuaj. Brici api, nuk do të ndalë një për para asë për të patur sukses, ndërsa të gjithë të tjera të janë duke menduar për të ardhme, një po ndërtoni një themel të fort për të arritur një lumë të rritë të qëndrueshme dhe të stabilizuar. Nuk është e rëndësishme nëse kjo do të thotë trajnimet të avancuara në punë apo dhe të kurseni para. Për ju nuk ka rëndësi asgjë. Gjëja më e rëndësishme është të qëndroni të fokusuar në qëllimet tuaja. Ktheheni një vesh të shkurtër dhe një sy të qort. Le të themi ndryshe, për të parë diçka. Ujori. Në vend të ankoheni për problemet tuaja, përqendrohuni te bekimet. Kjo do ta bëj fatin tuaj të, të, të shofishohet dhe të rritet. Disa njerëz janë të hutuar nga të gjitha pushimet që u merrin vazhdimisht. Kur rezatoni dhe merë një vazhdimish situata dhe energji pozitiva, ju bëheni një magnet për para për një dashurit jazakon shma. Mos bini viktim me pesimizmet, ju keni karakteristika që ju qdo kush i ka. Peshqit Si shenja e 12 zodiakale rezistojnë të ndimit për të kënajshur me të tjerët. Dëjgjoni intuitën, Kjo mund të nënkuptoj ndjekje në i mënyrë jetese ndryshe dhe i ortodokse, duke ndryshuar shtiqet e karierës, apo dhe duke hyrë në i romans të shfenuar e cilën fakt me të vërtet nuk ka rëndësi se të shfarbëni për sako ju jeni këshumë të lumëtur. Kushtë dojë që kritikon zhjetë tuaja, duhet të hejqdorë. Ju, po ndërtoni, një rjetë mbështetës dhe suportues, i cili në fakt ka shumë personat të dashur. Nëse mi ishte të afrëmit dëmtojnë besimin të ata nuk kanë qëllimet mirë ndaj jush. Lërin të të shkojnë në rrugën e tyre, ndërkohë që